në sektorin transportit rrugor të autorëve, kjo është një ngritje e lehtë. Themi një çmim që do duhet e ishte që nga viti 2008 apo në vitin 2010. Dhe unë këtë nuk e quaj ngritje të çmimit të biletave, sepse është një ngritje simbolike. Edhe me tutje operatorët e sektorit të transportit rrugor të autorëve, janë ata të cilët kanë qenë pranë qytetarëve, edhe në ditët më të vështira të tyre, qoftë para luftës në Kosovë, edhe gjatë luftës, por edhe pas luftës andaj, në të vërtetë është një merit e gjithë atyre të cilët kanë kontribuar që qytetarët të kryjnë nevojat e tyre ditore, qoftë në transportin ndërurban, qoftë në transportin urban apo periferik. Por unë nuk mund të pajtohem për ngritje të norme të çmimeve tjera, siç i kemi parë sot shembujt në marketet e ndryshme, kur mërënda një dite kemi shtrejtim të vajt për 50 cent. Me të vërtet është e pa kuptim të ndaj, këtu duhet të veprohet me njëherë, të kemi dorën e shtetit në ekonomi, të në rastin e parë të ndihmoj gjithë operatorët e transportit publik të autorëve, sepse Kosova nuk ka ndonjë sistem tjetër të transportit publik përveç se transportit rrugor me autobus. Dhe këtu është interesi publik i qytetarëve, sepse shumë qytetarë tashmë ju nënshtrohen këtyre çmimeve të reja dhe për disa pa marrë parasysh se është rritja, ajo ndikon negativisht në buxhetin e tyre familjar apo në xhepat e tyre. E qartë, po e përmendni edhe rritjen e çmimeve, por edhe sot kryeministri faktikisht qeveria ka njoftuar se do të subvencionoj naftën për bujqit. A mendoni se ndoshta do të duhet të subvencionohen edhe autobusët për të mos rritur pastaj çmimet e linjave të autobusëve? Si qoni, kjo është kërkesa që unë ka dy ditë që po e potencoj në gjdo takim me media dhe në gjdo takim tjetër, dhe është kërkesa jona që të marrim shembulin e Kroacisë, për deri sa thash që Kosova nuk ka një transport tjetër të organizua, një sistem transportit. Andaj do të ishte një lehtësim i madh për gjithë këto kompani që mos ngrisin çmimet, por që të hiqet akciza, vetëm akciza për naftë, do thotë për këto kompani të cilat realisht furnizohen në pikat të ndryshme të karburantit. Dhe ky do të ishte një lehtësim i madh për qytetarët. Flasim edhe më tutje, lidhje vetme për qytetarët nga Ferizajin, nga Gjilanin, nga Kamenica, nga Mitrovica, nga Vushtria, nga gjitha qendrat për Prishtinë është vetëm autobusi, andaj si tillë është interes publik i qeverisë që të mbrojë interesat publike të qytetarëve për të subvencionuar apo për të ndihmuar këtë kompani në forma të ndryshme. Njëra ndër to mund të jetë edhe heqja e aksizës apo zvoglimi të TVSH-s, edhe forma tjera të cilat përmes tatimeve që me një mënyrë apo tjetër i ndihmojnë ta operatorë për të mbjetuar në të njëjtën kohë, është të përfitim drejt për drejt të qytetarëve, sepse mbesin me çmime të njëjta të për biletet e autobusit. Po për studentët të cilët u thonë ndoshta edhe çdo ditë me linjat e autobusëve, a ka ndoshta ndonjë ndryshim të çmimit apo do të ketë rritje edhe për ta? Sigurisht që studentët, rinia është ardhmja jonë. Ne gjithmonë kemi ndihmuar studentët, profesorët, arsimtarët, trupat mbrojtës përkatësisht Forcën e Sigurisë Kosovës, Policinë e Kosovës. Në këtë rast për studentët sigurisht çdo herë do të ketë ndryshim në çmim, pra do të ketë një zbritje. A do të jetë ajo zbritje 1 euro, apo do të jetë 50 centa, apo 2 euro, a do të mbaret nga largësia e kilometrave që apo destinacioni nga ku nisën dhe ku udhtojnë. Pra sigurisht që për student gjithmonë ka pas zbritjen nga operatorët e transportit publik të autorëve dhe kjo duhet vlerësuar edhe nga student, por edhe nga qytetarët. E qartë, tani do të vazhdojmë sepse në lidhje të drejtë për drejtë, siç e njoftova më herët, kemi edhe Behar Cakiçin nga grupi Maraklit Kireve. Atëherë mirëmbrëma zotit Cakiç,